Të nderuar ndjekës Radios Gjallëja dhe besimtar të Krishtit Ortodox, sikur se e kemi theksuar sot, data shënon 6 janar dhe është një ekrem të rëndësishme në mbar botën e Krishtit Ortodox, pikërisht dita e ujit të bekuar. Këtu pran kemi dhe pedagogun profesor Thoma Shkirën, i cili është në Akademinë Teologjike, pra shkollën e lartë Kolegji Universitar Logos. Profesor, cila është rëndësia e kësaj dite për të gjithë krishterët ortodoks? Dhe sikur se shikojmë që në këtë ditë të shumtë janë njerëz që vinë me bidona, do të thënë siç është traditë, për të marrë ujë të bekuar për ta përdorur për familjet e tyre. Është një fakt i përvitshëm që në ngjarjet kryesore të krishterimit, siç është edhe krishtlindja, po edhe njëkohësisht pagëzimi i Krishtit që kremtohet sot, vion jo vetëm në përmjet traditës, po edhe në përmjet pjesëmarjes të disa orëve të kushtuara në kish. Pra duke nisur që ditën e dishme me vigjilje në Teofanis. Pa tjetër, sepse edhe ditën në datën 5 janar, po dhe në datën 6 janar, janë dy ditë që bëhet bekimi i mathi ujë, do më thënë të rësori ujë. Dhe në këtë bekim, shëntërojnë të gjithë ujrat, dhe njerëzit vinë sepse kanë çfarë të marrin shpirtërisht. Duke marrë ujin që e preku vetë Jesu Krishti dhe duke marrë këtu ujë të shëntëruar, atëherë shëntërohen ata dhe duke e pjestuar, po dhe njëkohësisht duke spërkatur shtëpitë e tyre, po dhe duke e ruajtur në shtëpi. Kjo është një ditë e rëndësishme që lidhet me veprimtarinë që bëri Zoti Krisht, i cili erdhi dhe e dha shembullin e tij të pagëzimit me qëllim që të pagëzohemi dhe ne siç ka urdhëruar, edhe të besojmë tek ai. Dhe në këtë ngjarje të rëndësishme, pjesëmarrja e njerëzve për të qenë prezent edhe për të ndjerë të gjitha sa u than në kishë për sa i përket se çfarë ndodhi në këtë ngjarje, që në momentin që Krishti u fut në ujë, ndodhën disa gjëra të mbi natyrshme, Jordani u kthye në të kundër, si çdo vit kthehet edhe sot e kësaj dite në Jordanin në Jerusalem, dhe bën që të faktojë që ky është një moment i madh, sepse kemi një shfaqje të trinis, dhe për të përfunduar, kjo shfaqje e trinis është që dëshmohet biri i Perëndis në përmjet dëshmisë së Atit në qiell dhe zbritjes së Shpirtit të Shenjtë në formë pëllumbi. Dhe kjo është një mrekulli që ne e shikojmë dhe e prekim, sepse uji i bekuar është traditë që mbahet gjatë një viti në shtëpi, por edhe më shumë nëse mban, është që uji nuk pruan identitetin e tij të pa prekshëm me këtë shenjtërim që bëhet. Ai nuk prishet, është më së vërtetë, dhe jo vetëm uji i një viti që e ruajmë në shtëpinë tonë, po edhe sikur të mbahet më shumë, kemi raste që në shtëpinë tonë ka raste edhe të 20 viteve që kanë persona që e kanë ruajtur, sepse kjo ndodh, më është bërë pyetje edhe herë të tjera për sa i përket që si ka mundësi që uji në vetvete bën brekulli apo nuk bën brekulli. Uji në vetvete nuk bën brekullinë që të qëndrojë pa prishur. Për te imbrekullive të tjera që kryen në organizmin tonë dhe që është elementi bazë i jetës, që është një nga elementet kryesor të krijimit që ka bërë Perëndia për ne. Por ama, fakti që uji në vetvete nuk është mbrekulli bërës, por Perëndia e shëntëron dhe e bën mbrekulli bërës, është sepse duke e prekur Krishti, atëherë dhe ai merr shëntërinë dhe mbrekullitë që bën ai. Duke u shëntëruar pra uji dhe ne duke besuar te Krishti, atëherë besojmë me të vërtetë që dhe ky uji bën mbrekulli kur ne e pim ose e ndajmë me të tjerë dhe spërkatim. Faleminderit shumë për këtë intervistë. Faleminderit juve, gëzuar dhe një vit i mbar. Faleminderit.